Vllaznia e futbollit të femrave vijon serinë e fitoreve. Skuadra drejtuar nga Nikolin Leka mposhti Partizanin me rezultatin 3-0 ndeshje luajtur në Reshitrusi për llogaritë të javës së 15 Superligës së futbollit të femrave. Vijon t'i dhurojë emocion vllaznia ku takimi nis mirë për vendaset që shënoi në minutën e 17 me autore Klaudia Borçi. Protagoniste vllaznia vijon të jetë sërish duke krijuar raste të tjera shënimi ku në njërin prej tyre është Megi Doçi në minutën e 38 duke dy fishuar rezultatin. Në fraksionin e pjesës së dytë në minutën e 72 vjen edhe goli i tretë dhe i sigurisë, sërish me protagoniste Doçin. Pas këtij goli kapitenja Esmeralda Franja detyrohet të lërë fushën e lojës si rezultati i një dëmtimi, por gjithsesi largimi i saj nuk ndikon, duke bërë që vllaznia të mbyll këtë takim me fitoren 3-0. Një ndeshje me një nga 4 ekipet që janë në Final Four, sepse dihen 4 që kushton Final Four, dhe ishte një ndeshje që dominoi ekipi jonë, nuk i la me hapësirë ekipit kundërshtar, po do të shënoshin edhe më tepër gola, por gjithsesi në përgjithësi jam i kënaqur me veprimet e vajzave, me qarkullimin e topit, daljet nga kërat, por finalizimi mbetet prap për të dyshiruar, por gjithsesi jam i kënaqur se 3-0 me ekipin e Partizanit nuk është diçka e keqe. Përveç se i marrim çdo ndeshje me radhë, por gjithmonë e kena dhe atë objektivin për në fazën finale, për në Final Four, që të paraqiten sa më mirë dhe që kemë drejt objektivit tonë ku kena fitimin e titullit. Trajneri Leka ka komentuar dhe incidentin në ndeshjen Apolonia Gramshi, ku disiplina e FSHF-s vendosi masa ekstreme për drejtuesit fjerak. Janë disa ngjarje që nuk i takojnë futbollit, aq më tepër futbollit femrave, por gjithsesi do të lëmë Komisionit Disiplinës me marrë më punë. E rëndësishme që na shohim gjithmonë përveç lojë që i bëjmë, përveç veprimeve ashtu, shohim edhe fair play që kena si ekip. Që për ekipet tjera nuk di çfarë them, do të lëmë Komisionit Disiplinës me marrë më punë, por nuk është një ngjarje që është e këndshme për futbollin, as më tepër për futbollin e femrave. Vllaznia vijon të kryesojë vetë me klasifikimin me 39 pikë, ndjekur nga Gramshi, Apolonia dhe Partizani përkatësisht me 34, 33 dhe 31 pikë.